Angelo Duhangiu sapo ka përfunduar maturën e për të festuar përfundimin e 12 viteve shkollë, së bashku me miqt organizuan një mbrëmje që do ta mbajnë mend gjatë. Bashkëshoqëruese është karroca me rrota, prej së cilës s'është ndarë që në vitin e parë të jetës. Videot e tij duke kërcyer me shokët u bën virale në rrjetet sociale. Unë në fillim nuk doja të itja në mbrëmjen e maturës, të jo të mpletë që im të jam njëri me të rokë, po unë një vaqë shumë mirë. E si jo vaqë shumë muna të tërqim e bëra me zemën dhe të rebën me zemën një gjë e si jo në matë si mu. Do pendohem më vënë të për ato qashtet të nuk do i tatojmë të tjera, do më marri mali. Angelo përfundoi shkollën e mesme profesionale për informatik në qytetin e Elbasanit, por nuk do të ndalet këtu. Vizionin për jetën e ka të qartë, pavarësisht vështirësive. Unë do e vazhdoj për fakultetin e ekonomisë të afër shtëpisë së sonë, sepse fakultetet e tjera janë pa ascensore. 20 vjeçari nga Elbasani na rrëfen pak nga përditshmëria e tij. Ton sumoj me një centim, pas ta i dalë me ndo një sot, dhe pas ta i ton sumoj dërejta dhe bëj terapi dhe për të rri dalë me sotët. Shpresat si një dit do të ngrijet në këmbë janë të mëdha. Mbështetja më e madhe në rrugtimin e vështirë është familja. Unë që që mundje që e lindur, unë që tam lindur, po me terapi të gjatë unë mund të arri një di qëllimi dhe të esit. Mos hiq një dorë nga ëndrat është mesazhi që jep Angelo për të gjithë ata që përballen me sëmundje apo vështirësi në lëvizje. Nëse tani një njëri me aftësi të tufizuara, më mbajeni afër, si sot, si vëlla, sepse ai mund të ndryshojë jetën.